Mirëmëngjes, zotëri. Jemi nga Devina, në satin van ka rënë ura fare në shesh, bro, të navi televizionin, ani. Qa ka ndodhur? Ka rënë ura, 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 në satin van, janë 200 vetat që janë izoluar blëna. Në cilën zonë, zotëri? Në zonën e Delvinës, po pra, në fshatin Vën. Fshati Vënd. Vën, Vën. Vën. Po, e bën parë jetë me zjetë, dhe një ratë prapë, ka rënë, jemi izoluar blëna. Kur ka rënë, broma po sot? Ka rënë orë 4 dhe mëngjesit. Ka ardhur kush nga strukturat për... Nuk ka ardhur asnjë deri tani, asnjë, ai vëlua policia të gjitha s'ka ardhur asnjë deri tani. Ja, po, po njoftojmë që tani, zotëri, dhe do e shohim pa tjetër. Faleminderit, faleminderit. Shumë faleminderit dhe juve.